Zonja dhe zotrinj, juftoj të ngrihemi në këmbë dhe të nderojmë himnin kombëtar. Zonja dhe zotri, njiftojnë të marrë fjallën kryetarin e Partisë Demokratike të Shqipërisë, Zoti Lulzim Basha! Të dashur demokratë dhe demokratë, të dashur mbështetës dhe simpatizantë të Partisë Demokratike, të nderuara antare, të nderuar antar të Kuvendit Kombëtar, të dashur bashkëqytetar të rinj dhe të reja, jam krenar që ndodhem sot mes jush në këtë sallë që e lartësoni dhe e zbukuroni me pasionin tuaj për të qenë bashkë si njerëz të lirë të këtij vendi. Por parë se të njësë fjallën time, juftoj të mbajmë një minutë heshtje për jetët e humbura për shkak të COVID-19. Zoti u dhënë paqe shpirtrave të tyre dhe i ngushëlloft familjet që humbën dashurit e tyre. Vëllezër dhe motra, sikurse e gjithë Europa e di tashmë, kjo sprovë e vështirë për mbar njerëzimin shënoi në Shqipëri numrin më të lartë të jetëve të humbura në kontinent në raport me popullsinë. Një bilanc tragjik që bëhet edhe më pikëllues prej indignatës që lind vetvetiu ku lodhve dhe dhimbje së mira familjeve u kundërvjet buzëqeshja e shtirur e propagandës me cilën regjimi lau duart për përgjegjësinë e tij. Dhe ku shqiptarët kishe nevoj për ndihmë, i ofroj vetëm gjoba dhe propagandë. Kjo përballje me pandeminë ishte një tjetër moment në cilin e pam qartë natyrën e kundërshtarit që kemi përballë dhe diferencën që ndan botë kuptimet tona. Sepse edhe kur fatkeqësia goditi Shqipërinë, ata nuk e ndalën babzinë e tyre. Kjo është arsyeja sepse kur ne propozonim planin e ri me këmbjes me 5 pika për popullsinë, për familjet, për personelin mjekësor dhe për sipërmarrjet, ata vazhduan planin e tyre për plaçshkitjen e Shqipërisë me tendera sekret, me koncesione dhe PPP. Dhe kur qeveria zgjodhi të mbroj interesat e pakicës me cilën ka zaptuar vendin, kur ofroi paketën më të ulët mbështetëse në të gjithë Europën,
jeta, shëndeti dhe mirëqenia qytetarëve u vendosën në rrezik. Ky rrezik nuk erdhi vetëm nga pandemia, por nga vullneti qartë për të ndjekur dhe shërbyer interesat e pakicës. Ata zgjodhin pasurimin e klientelës tyre përballë jetës dhe shëndetit të qytetarëve, zgjodhën pushtetin përpara mbijetesës së njerëzve që kishin humbur gjithçka. Njësoj si me pandeminë ndodhi me një tjetër fatkeqësi. Atë të tërmetit 26 nëntorit 2019. Edhe këtë herë, ndërkohë që njerëzit ishin ende në çadra, hajdutët e fatkeqësisë zgjodhin të kënaqin babzinë e tyre me tendera korruptive. Me vetdije, ata i lanë qytetarët një vit e gjysëm në mëshirë të fatit për t'i kërcënuar deri ditën e zgjedhjeve dhe disave për t'u bler vuajtjen javën e fundit përpara zgjedhjeve, kur paratë e tërmetit vërshuan gati 90 herë më shumë se në 15 muaj të pararendës të braktisjes dhe propagandës me fatkeqësin dhe mjerimin. Përsëri Edi Rama vuri pushtetin e tij para sigurisë, jetës dhe mbijetesës së mira familjeve shqiptare. Motra dhe vëllezër, demokratët dhe demokratë, të mbledhur në këtë kuvent të madh të partisë tonë, kjo që po ndaj me ju është vetëm pak nga gjithë e vërteta e hidhur, është modeli antivlerave që kemi përballë, është modeli që përmbys faktet, modeli që shet dështimin si fitore dhe vjedhjen e zgjedhjeve si sukses zgjedhor. Këto janë vetëm disa episodet masakrës zgjedhore 25 prillit. Një masakrë që nuk ndodhi në një ditë. Por si tregojnë poshtërsitë që ishin në gjendje të bëjnë edhe në ditët më të zeza për shqiptarët, regjimi Ramadoshi ka punuar ethshëm për të penguar me çdo mjet ndryshimin që shqiptarët kërkonin. Kanë punuar ethshëm vetëm për interesat e tyre kundër interesave të njerëzve të thjeshtë këtij vendi. Këto nuk janë vetëm konstatimet tona. Konstatimet e një pale në këtë proces. As nuk janë vetëm dëshmitë tuaja që i keni jetuar ditë për ditë të padrejtësi të kryera mbi ju dhe mbi të gjithë bashkëqytetarët tanë. Këto janë pjesë tashmë të raportit paraprak të OSB Odirit dhe të raportit të delegacionit të Asamblesë Parlamentare të Këshillit Evropës. Në të dyja këto dokumente raportohet blerja masive e votave, presionin ndaj votuesve, shkrirja në një e partisë në pushtet me shtetin, keq përdorimi aseteve publike në avantazh të partisë në pushtet, abuzimi me pushtetin dhe funksionet publike, vjedhja e dhënave private dhe personale të shqiptarëve nga partia në pushtet dhe ngritja e sistemit kriminal të patronazhistëve duke ushtruar përmes tij presione dhe shantazhe ndaj qytetarëve. Shkelja e marrëveshjes 5 qershorit, ndryshimet kushtetuese të njëanshme, jo demokratike dhe të paligjshme, në kundërshtim flagrant me rekomandimet e Komisionit Venecias, vetëm 6 muaj përpara zhvillimit të zgjedhjeve, rritja e pa precedent e fletëve të pavlefshme të votimit, si pasojë e hileve të regjimit, shifër kjo 3 herë më e lartë se diferenca midis dy kampeve. Me dy fjalë, masakër zgjedhore. Partia Demokratike ka depozituar në Komisionin Qendror të Zgjedhjeve dhe në SPAK mira informacione, fakte, dokumente, muaj, javë dhe ditë përpara zhvillimit të zgjedhjeve që provonin se si regjimi po zbatonte një projekt kriminal të deformimit të vullnetit të qytetarëve përmes vjedhjes më të madhe në historinë e pluralizmit. Por ju i dini këto. Shumica e shqiptarëve i di këto. Madje të gjithë ne dimë edhe më shumë. Dhe mund themi edhe më shumë se sa thon raportet ndërkombëtare me gjuhën e tyre diplomatike. I kam dëgjuar rrëfimet tuaja në takimet që kemi zhvilluar pas 25 prillit. Për kërcënimet e një pushteti të verbuar nga frika dhe rreziku i përballjes me revoltën e njerëzve që pan rënimin e ekonomisë në qeverisjen e dështuar dhe të korruptuar të Edi Ramës. Për frikën e regjimit nga vuajtjet dhe pasiguritë e shkaktuara nga modeli pështir
i bashkëpunimit të qeverisë me Krimin. Për frikën e regjimit nga lëndimi që ka sjell, zbrazja qyteteve dhe fshatrave tona, në veçanti nga të rinjtë dhe të reja që morën rrugët e botës, sepse asgjë e mirë nuk erdhi për ta. Përveç përbuzjes me cilën i përcolli për t'i zëvendësuar me Bangladeshas apo komsi të tjera. Frikën e regjimit nga mjerimi që bolli anëmban Shqipërisë pas premtimeve të rreme, duke e blerë më pas mjerimin me atë çka u ka vjedhur shqiptarëve në 8 vite. Të gjitha këto, përballë bashkimit tonë të paprecedent, e shtyn regjimin i cili nuk solli asgjë të mirë për shqiptarët, të kryer vjedhjen më të madhe të historisë pluralizmit. Janë kujtesën e gjithëve, makinat që endeshin ditë e natë me parat e drogës dhe të korrupsionit, shumë prej cilave ju i keni denoncuar. Po ashtu kemi parë se si drejtori i policisë së shtetit u rreshtua publikisht 2 ditë përpara zgjedhjeve me regjimin dhe me Krimin e organizuar që blinte vota për të në Elbasan, teksa mashtronte pa u skuqur për atë ngjarje të rëndë. Kemi parë përsëri se si alianca e Tiranës me Krimin vijon e pandërprerë në çdo nivel, jo vetëm duke ricikluar si deputet personazhet e dosjeve 184 dhe 339 që i nxin faqen Shqipërisë në të gjithë botën dhe që vijojnë të jenë pandëshkuar për krimet e tyre zgjedhore, por duke përdorur edhe trafikantët e drogës për patronazhist, si në rastin e zjarfiksit në bashkinë e Tiranës. Kemi parë se si bashkë me Tom Doshin, Edi Rama përdori një sigur politike si kamuflim për ortakun e ti në masakrën zgjedhore, duke e këthyrë një makineri vot blerse, madje me një dredhi tinzare drejtore të Partisë Socialiste i shqiti si kandidat të partisë Tom Doshit. Kemi parë se si në këtë masakrë zgjedhore ungritën nga Hiqi në rangun e më të votuarve në Shqipëri, njerës pa asnjë identitet politik, pa asnjë kontribut shoqëror përveç parave për bler vota dhe muskujve të Krimit për të shantazhuar votuesin, si rasti i djalit dhe dhëndrit të ortakut Edi Ramës, Aqif Rakipit. Talente të panjohura që nuk ka studiues në botë t'i shpjegoj për shpërthimin e tyre si pas logikës më elementare politike. Por do të mjafton të vetëm fakti që Taulant Balla doli personi më i votuar në Shqipëri si prova më e zezë e metodës kriminale me cilën janë bler votat dhe shantazhuar qytetarët në një nga zonat që nën këtë regjim është kthyer në nyjen e trafikut drogës në rajon, sigurisht në nëmbrojtjen e Edi Ramës. Dhe përkundër parave për vota, legalizimeve për vota, ndërtimeve pa leje për vota, leje për mbjellja shash për vota, mbylljes kufirit me Greqinë dhe Maqedoninë e Veriut për të pamundësuar votën e migrantëve e dhjetra, qindra shkeljeve tjera, Partia Demokratike doli me kokën lartë nga kjo masakrë zgjedhore. Edhe pse 25 prilli nuk ishte lidhje me demokracinë, edhe pse çdo padrejtësi që mund bëhej u bë për të penguar ndryshimin, ne dolëm më të fortë dhe më të bashkuar, sepse të gjithë bashkë luftuam me mish dhe me shpirt për të ndezur besimin dhe shpresën e njerëzve se një Shqipëri më e mirë është e mundur. Jo duke përdorur mjetet dhe modelin e Edi Ramës, por duke përbuzur dhe refuzuar atë. Ne nuk hoqëm dorë nga vlera tona, ne nuk hoqëm dorë nga mjetet e ndershme për të bërë politikë. Nuk u stepëm nga propaganda e shtrenjtë dhe meskine e regjimit, as nga llumi i Krimit, që sot është garnitura e një kryeministri ilegjitim, as nga oligarkët, që si shushunja janë turur trupit drobitur të Shqipërisë. Ne luftuam dhe besuam si kur ende besojmë, se mund dhe do t'i ndryshojmë gjërat në këtë vend pa u bërë më të këqij, më të pabes dhe më të korruptuar se Edi Rama. Ishim ne që nxorëm sipërfaqe llumin e këtij regjimi me denoncime dhe opozitë pa kompromis, ishim ne që treguam se si zgjidhen problemet e përditshme të qytetarëve dhe të Shqipërisë gjatë gjithë fushatës, me vizion, me ekip dhe me një program serioz dhe shpresëdhënës. Ndaj sot, nga kjo foltore, nga kjo takim më i madhi përfaqësues i familjes tonë politike, dua
ti falenderoj të gjithë demokratët shqiptar, nga thellësia e zemrës, për gjithçka keni bërë, e t'ju them, jam krenar për ju, siç janë krenar për ju të gjithë shqiptarët e ndershëm. Por mua ka qenë dhe është privilegji dhe përgjegjësia më e shenjtë të luftoj bashkë me ju në drejtimin e një partie që ka shkruar faqet më të ndritura të historisë demokracisë. Mirënjohje për besimin që më dhatë për të vijuar bashkë për balljen me regjimin. Unë e konsideroj nderin më të madhë dhe këtë betej më të rëndësishmen e jetës time, sepse është një betej për fatin e çdo shqiptari, për demokracinë, për të rinjt dhe të rejat e këtij vendi, për Shqipërinë Europiane. Do të jem përjetësisht mirënjohës për punën tuaj, për sakrificat e parrëfyeshme, për gjithçka me cilën jeni përballur, për qëndresën pa kompromis ndaj të keqes që ka kapur vendin, edhe kur ajo mori forma shtazarake dhe kërcënuese, përmes presioneve kriminale, gjobave, largimeve nga puna dhe mbylljes bizneseve. Ju qëndroni para shqiptarëve kryelart, sepse nuk u dorëzuat kurrë dhe me angazhimin tuaj fisnik dhe qytetar i dhat jetë fushatës më të bukur dhe europiane që ka njohur Shqipëria. Ju i dhat një kuptim misionar angazhimit politik që s'kishte si mos përngjante me ata të themeluesve tanë që janë mes nesh të sallë, ku në orët e para të pluralizmit sfiduan regjimin me duart bosh, por me zemrat plot shpresë dhe vendosmëri për ndryshim, për liri dhe demokraci. Mirënjohje për çdo demokrat dhe çdo demokrat që dha gjithçka që Shqipëria dhe shqiptarët të kenë një të nesër më të mirë. Mirënjohje për kandidatët tanë që përcollën vizionin ton anëmban Shqipërisë dhe nuk u përkulën përballë egërsisë atyre që luftuan me çdo mjet për të mbajtur dhe ruajtur plaçkën e vjedhur këto 8 vjet. Mirënjohje e veçantë për kandidatet tona, zonjat dhe zonjushet e mrekullueshme të Partisë Demokratike, demokratet, vajzat, nënat dhe gratë që ju qëndruan në krah, angazhimi juaj ishte frymëzues, puna dhe pasioni juaj për ndryshimin janë vlera që japin forcë dhe hijeshi kësaj shtëpie të lirisë. Motra dhe vlezër, të gjithë bashkë hymë të betejë të pabarabartë me programin më të mirë të hartuar në historinë e këtyre 30 viteve. Fryt dhe prodhim i ekspertëve më të aftë të vendit dhe bashkëpunimit me institutet dhe institucionet prestigjioze të perëndimit. Fryt i viteve të punës bazuar mbi studimet të gjendjes reale që e kemi prekur bashkë, shtëpi më shtëpi, qytet më qytet, fshat më fshat, si përmarrje me gjitha grupet e interesit në bashkëpunim të thellë dhe të hapur me çdo grup shoqëror. Me të papunët, me fermerët, me sipërmarrjen e vogël, me sipërmarrjen e mëdhej, me prodhuesit, me eksportuesit, me mjekët dhe personelin shëndetësor, me arsimtarët, pedagogët dhe studentët, artistët dhe intelektualët, elitën e mendjes dhe shpirtit këtij vendi, me personat me aftësitë kufizuara, me të përndjekurit politik dhe shoqatat e pronarve që u bashkuan për herë të parë ndër vite me përfaqësuesit e tyre në selinë e Partisë Demokratike përmes dhe përreth programit ton. Një program i detajuar me angazhime konkrete për çdo sektor të shoqërisë që vendosi gishtin tek plagët e shumta të vendit, që ofronte zgjidhje për të çliruar potencialin e çdo shqiptari, që çliruante dhe zhvillonte potencialin e Shqipërisë të ndrydhur, të mpakur, të boshatisur, të ngecur në vend numëror në 8 vite nga një fatkeqësi kombëtare që i thot vetes qeveri. Një program që ka në qendër familjen shqiptare, si shtylla politikave tona. Një program që synon forcimin e shtresës së mesme si motori i zhvillimit dhe transformimit të shoqërisë, sepse një shtresë mesme fort është garante e stabilitetit ekonomik dhe demokracisë në vend. Të vetëdijshëm që shqiptarët meritojnë një politikë që punon për ta dhe jo për vete, ne qëndruam pranë njerëzve në nevojë, pranë papunëve, pranë familjeve shqiptare, pranë studentëve dhe të rinjve shqiptar, pranë sipërmarrësve të ndershëm dhe fermerëve, pranë gazetarëve,
që luftojnë për ditë për të vërtetën, dhe artistëve dhe intelektualve që bëjnë betejat e tyre për gjallimin e jetës kombit. Ne nuk lejuam që mjegulla hileqare propagandës kundër kësaj lufte të drejtë na largonte nga njerëzit dhe vështirësitë e tyre, të vogla e të mëdha. Shqiptarët sot e dinë se problemet që ata hasin në punësim, arsimim, shëndetësi, biznes e kudo tjetër, burojnë aty ku e ka gjenezën lufta jonë me regjimin. Te demokracia që shkatërohet, tek zgjedhjet që vijnë, tek drejtësia që shkelet. Dhe pa u fituar kjo luftë për çdo shqiptar, të majt apo të djathtë, atëherë çdo zgjedhje lirë në jetën e çdo shqiptari, çdo përpjekje gjithë secilit prej tyre për punësim, për arsimim dhe për një jetë më të mirë, do të jetë e pamundur. Ne kemi bërë këtë çdo çast dhe në çdo rrethan. Kemi ngritur zërin me forcë kundër dhunimit dhe burgosjes njerëzve të pafajshëm, kundër shkatërimit dhe cënimit pronës qytetarëve, kundër dhunës pushtetit ndaj qytetarëve, kundër shantazhit tatimorëve dhe qeveritarëve ndaj bizneseve në një shtet që ua merr frymën dhe i lë pa mbështetje, pa dinjitet, pa të ardhmë. Ne kemi protestuar. Ne kemi organizuar me qindra protesta në mbrojtje të çdo gjëje të shtrenjtë për qytetarët e këtij vendi me ambicie europiane, kundër padrejtësive të panumërta të kryera ndaj shqiptarëve, kundër dhunimit sistematik të së drejtës parsore mbi cilin ngrihet një demokraci, atë të votës lirë. Kemi treguar përmes tyre jo thjesht mos pajtimin ton, forcën ton, por dhe gatishmërinë për të sakrifikuar gjithçka në emër të një interesi më të madh, në emër të një politike që buron nga njerëzit dhe për njerëzit dhe jo nga krimi dhe për krimin. Ne hyjmë këtë betejë të bashkuar vetëm me forcën ton morale dhe besimin në vlerat dhe idetë tona. Pas një pushtet, vetëm me pushtetin që buronte dhe buron nga vullneti i lirë i secilit prej nesh për t'i dhënë Shqipërisë një alternativë më të mirë, jo për interesin ton, jo për karriket tona, por në shërbim të qytetarëve që besojnë siç besuan tek ndryshimi dhe e duan atë. Përkundër makinerisë gjigande me cilën u masakrua vota dhe u godit në zemër demokracia, qytetarët na besuan. Qytetarët ju besuan. Ky besim lindi dhe u faktua në betejat që ne kemi bërë së bashku në shërbim të interesit publik, në shërbim të njerëzve, në shërbim të Shqipërisë. Sepse pavarësisht propagandës dhe anti-opozitarizmit malinj, të financuar nga paratë që u vjedhin shqiptarëve, beteja tona ndër vite kanë qenë beteja të drejta. Ne kemi qenë dhe jemi zëri i qytetarëve shqiptarë. Prandaj edhe koha na ka dhënë të drejtë. Sepse jemi ne ata që denoncuam dhe luftuam projektin e shndrimit të Shqipërisë në Kolumbinë e Europës. Ishin denoncimet tona që nxorën cullak projektin politik të regjimit të Edi Ramës për të kanabizuar vendin. Tani gjithë bota e di se bashkëpunëtori i tij më i afërt ishte zbatuesi i kësaj strategjie kriminale që kriminalizoi policinë, tradhtoi punonjësit e ndershëm të policisë duke gjunjëzuar shtetin përballë krimit, kriminalizoi ekonominë duke e kthyer atë në një lavatriçe gigante për paratë të drogës që dëmton konkurrencën dhe sipërmarrjen e lirë. Futën mijëra të rinj në rrugën e krimit, si e vetmja zgjidhje për punësimin që erdhi nga ky regjim, duke shtuar plagët familjare dhe shoqërore prej jetëve që shkatëron dhe shuan përdorimi dhe trafikimi i narkotikëve. Po ashtu përmes avionëve që shiteshin si mushkonja dhe radarëve që fikeshin sipas shukut paras kriminale, vran garën e ndeshme politike me milionat e eurove të drogës që hidhen në çdo fushatë si garanci për të mbjellë përsëri e përsëri me bekimin ortakëve që krimi kanë pushtet. Jemi ne që luftuam dhe luftojmë kundër kriminalizimit politikës dhe sfidës që krimi organizuar po i bën çdo vlerë të shoqërisë tonë me bekimin dhe ortakrinë e Edi Ramës. Sepse ne nuk mund pranojmë kurrë që institucionet publike të përqafojnë një model që askush nuk do ta pranonte për familjen dhe fëmijët e vet. Ne nuk e veshim kriminalin me kostum për ta futur në parlament dhe në bashki. Ne kemi luftuar dhe luftojmë që institucionet e shqiptarëve të jenë të lira nga ndikimi i krimit dhe në shërbim qytetarëve.
ne e dim fare mirë që kur ky tumor përhapet në indet e një partie politike, metastazat e tij kapin gjithë shtetin, deri në atë pikë sa sot është e qartë për të gjithë, pa përjashtim, se pushteti rrëmbyer me masakrën zgjedhore nuk i takon qytetarëve, as socialistëve, por ortakëve të Diramës që blen vota, shantazhuan, dhunuan dhe në këmbim marrin kontrollin mbi ato institucione që i shërbejnë më mirë pasurimit dhe interesave të tyre kriminale. Jemi ne që kemi denoncuar ditë për ditë korrupsionin marramendës të regjimi, i cili duke përfituar nga vakumi i drejtësisë e çoi Shqipërinë në një tatpjet frikshme, duke renditur të parën në Europë për korrupsion dhe të dytën në botë për rrëshfetin që shëbëtorët dhe ortakët e Ramës u rrëmbejnë qytetarëve dhe sipërmarrjeve. Miliarda euro dëme ekonomike, të paktën 7 sipas raporteve të kontrollit lart të shtetit, që mund të ishin përdorur për të ndërtuar një të ardhme më të mirë për fëmijët tanë, shkuan në xhepat e regjimit Ramadoshi. Nga dhënat e Bankës Botërore dhe Berzh, rrëshfeti që ky regjim merr ju kushton bizneseve shqiptare 550 milion euro në vit ose 1.5 milion euro në ditë. 550 milion euro në vit ose 1.5 milion euro në ditë. Një shumë tre fish më e lartë se ajo që raportoi në 2013. Para që mund shkoni për shkolla, spitale, rrugë, paga më të mira për mësues dhe mjek, pensione më të dinjitetshme për të moshuarit tanë që meritojnë një pleqëri të bardhë. Larg faturave të kripura, të dritave të ujit, larg ankthit për ilaçet që nuk mund përballojnë dhe tryezës që bëhet për herë më e zbrazur, për herë e më e varfër. Këto para nuk shkojnë tek ata që kanë nevojë, tek ata që paguajnë taksa për të marrë mbrapsht shërbimet që meritojnë, por rrëmbehen si haraç korrupsioni nga kjo pakicë të babzitulish që sillet njësoj si pushtues në një tokë të huaj, të gatshëm ta djegat të për para se t'ja dorëzoj të Zotëve. Jemi ne që kemi luftuar kundër PPP-ve korruptive si ato që kanë shkallmuar bugjetin e shëndetësisë, kundër ligjeve antikushtetuese si ai i teatrit, kundër koncesioneve që kanë shkatruar financat publike, kundër rrugëve të Florinta me 20 milion euro kilometri, që kanë pasuruar oligarkët dhe ortakët e Ramës, ndërsa kanë varfruar më shumë se gjysmën e shqiptarëve që jeton me më pak se 5 dollar në ditë, që e kanë çuar borxhin publik në rekorde negative të panjohura ndonjëherë, si një bombë me sahat me cilën po hedhin erë trashëgimin e brezave të ardhshme në një Shqipëri që po plaket në goditjet shpopulluese të regjimit, të cilit nuk i bëjnë sy dritë për te pushtetit të tij për të vjedhur. Sot këto projekte njihen botërisht si gropa thithse për paratë të shqiptarëve dhe dëmet për shqiptarët janë të shumanshme. I tillë është rasti i inceneratorëve dhe katastrofës mjedisore që po nxitet anëmban Shqipërisë. Kemi kërkuar hetimin e tyre që prej kohës së prokurores përgjithshme të përkohshme të paralizuar të përgjumur, sot përsëri jemi ne që kërkojmë nga SPAK hetimin dhe ndëshkimin e atyre që kanë ngritur këtë skem mafioze, e cila glabron taksat e shqiptarëve dhe shkatron shëndetin e tyre. E bëjmë këtë edhe në kushtet e censurës dhe dezinformimit më të sofistikuar dhe të shtrenjtë paguar që kyçgojnë në shumë medjave kur denoncon opozita, ndërsa paratë dalë nga këta përbindësha korruptiv përdoren për të sulmuar Partinë Demokratike, duke gënyer për ne dhe duke gënyer çdo ditë për hesap të regjimit. E bëjmë këtë sepse ne e dim se e keqja sundon pa drejtësisht dhe ne nuk kemi detyrë tjetër përveç se të përballemi me të. Ky është misioni ynë, ky ka qenë misioni ynë që nga dita parë e ekzistencës tonë. Kjo e keqje sikur pohohet në raportet ndryshme ndërkombëtare, siç e ndjen çdo qytetar në përditshmërinë e tij, ka marrë trajtat e një shteti të kapur nga krimi dhe korrupsioni. Një shtet në duart e një pakice që punon kundër interesave të shumicës shqiptarëve. Ligjet bëhen me porositë klientëve të regjimit. Prona private grabitet dhe shkatrohet. Pasuritë natyrore plaçkitet.
prona publike videt në shkelje të çdo norme dhe përfituesit fshihen në parajsa fiskale, si në rastin e mega aferës së portit Durrësit, konturet e cilës vetëm sapo nisin të përvijohen. Të drejtat shkelen, lirit mohohen, taksat e qytetarëve vidhen, ekonomia asfiksohet nga korrupsioni kudo gjendur, institucionet publike vendosen shërbim të interesave të errta, klienteliste dhe kriminale, procesi zgjedhor goditet deri në zgjesim për të mbajtur fasadën e një normaliteti fiktiv të një demokracie që nuk është më. Kapja e shtetit ka plagosur rënd sistemin politik, ka shkatruar ekonominë, ka dëmtuar rënd shoqërinë. Kjo është arsye pse njerëzit janë kaq të dëshpëruar për gjendjen e vendit tonë. Shqiptarët e dinë që nuk mund të jenë të lirë në një shtet të kapur, sepse kur pushteti punon për interesat e pakicës, kur pushteti përdore për të mbrojtur interesat e pakicës dhe pasurit kombëtare përdoren për të nginjur oreksit e pakicës, atëherë shumica përjashtohet dhe humbet çdo kontroll mbi qeverisjen, çdo shpresë për një të ardhme të mirë. Nuk ka pse të jetë kështu, nuk duhet të jetë kështu dhe nuk do të pranojmë kurrë që të vazhdojë kështu. Zoti ka falur Shqipërisë një natyrë kaq të bukur dhe burime natyrore në kaq pak kilometra katror, sa do t'ja kishte zili gjithkush, falë cilave shqiptarët duhet gëzonin për frym më shumë pasuri se çdo vend i rajonit, por për shkak të kapjes shtetit, familjet shqiptare kanë të ardhurat më të ulta se çdo vend tjetër i rajonit. Ti jesh i varfër në një vend pasur, do të thotë se shteti nuk është më aty për t'ju shërbyer njerëzve. Me modelin korruptiv dhe kriminal të ndërtuar nga Edi Rama, njerëzit janë aty për t'i shërbyer shtetit dhe interesave të atyre që e kanë kapur atë. Prandaj borxhi publik rritet, taksat rriten, ndërsa bizneset dhe vendet e punës mbyllen, shqiptarët varfrohen dhe të rinjt largohen. Këtë e dëshmojnë edhe dhënat e Eurostatit, sipas cilave Shqipëria është shteti më i varfër i Evropës, me 31% të të ardhurave për frymt mesatares europiane dhe pagat më të ulta, edhe në krahasim me çdo vend tjetër ballkanik. Përballë përmbysjes së marrëdhënieve të qytetarit me shtetin që ka prodhuar ky regjim i korruptuar, misioni i Partisë Demokratike është t'ua kthejë qytetarëve kontrollin mbi shtetin e tyre. T'u kthejë shumicës shqiptarëve të drejtën për të jetuar një jetë të plotë dhe të lirë për të realizuar aspiratat e tyre këtu, pranë familjeve dhe miqve të tyre, larg trysnisë një pushteti që ka deportuar dhunshëm në çdo qelizë të shoqërisë, një shteti që merr gjithçka dhe nuk jep asgjë. T'ua kthej të drejtën për të vendosur, t'ua kthej Shqipërinë shqiptarëve. Rruga drejt realizimit të këtij misioni nuk është e lehtë, dhe as e tillë që Partia Demokratike mund ta përshkojë e vetme. Ajo fillon duke u dhënë pushtet qytetarëve. Ndaj me forcën që na dhan qytetarët me 25 prill, ne ftojmë sot shumicën e shqiptarëve që kërkojnë ndryshim rrënjësor në punët e vendit dhe rezultatet prekshme për veten dhe fëmijët e tyre, që të ndërtojmë së bashku një platformë qytetare për demokracinë. Ndërtimi kësaj platforme do të ketë në themelin e saj rikthimin e legjitimitetit dhe demokracisë në vend. Ne do të bashkëpunojmë me të gjitha grupet shoqërore, intelektuale, student, pedagog, sipërmarrës, artist, gazetar, profesionist, fermer, të rinj e të reja që kërkojnë rikthimin e normalitetit dhe demokracisë në vend, që duan zgjedhje të lira, ndryshime kushtetuese dhe ligjore që garantojnë ndarjen dhe balancimin e pushteteve, që përmirësojnë përfaqësimin politik, që reformojnë ndarjen territoriale dhe demokratizojnë pushtetin vendor, që mundësojnë ushtrimin e demokracisë drejt për drejt për mes referendumeve lokale dhe kombëtare, propozime për çlirimin e ekonomisë nga oligarkët dhe modeli dështuar ekonomik që për i merë frymën si përmarjes ndershme, për lirin dhe pavarësinë e medias, për shkëputjen përfundimtare të politikës nga krimi, ndryshime që e bëjnë shoqërinë realisht demokratike dhe e shpëtojnë shtetin nga kapja e një pakice që kërcënon të ardhmën e vendit. Vetëm ne
mund ta bëjmë këtë, sepse ne jemi njerëzit që besojmë tek shteti i vogël, tek liria e individit, tek ndarja e pushteteve, tek liria sipërmarrjes. Ne jemi partia që ka luftuar për këto vlera. Ne jemi partia që ka luftuar për këto vlera që në zemërrahjet e para të jetës saj, ne do të luftojmë bashkë me qytetarët për mbrojtjen e tyre. Ne luftojmë për individin, luftojmë për familjen, për komunitetet, për shtetin dhe për kombin, për prodhuesin, tregtarin, fermerin e përsipërmarrësin, për të varfrin dhe për të pamundurin, sepse ne jemi Parti Popullore Europiane. Për ne individi nuk është armik i padisiplinuar i cili duhet nënshtruar në dhunën e masës, por një njeri me veçantit dhe dhuntit e ti. Individi nuk mund të arrestohet pa ligj, si që janë arrestuar e ndaluar mijëra shqiptar. Nuk mund të kontrollohet dhe të bastiset në shtëpinë e ti. Për ne familja është çerdhja e mrekullueshme që Zoti ka dhe njeriut për të garantuar vazhdimësinë. Për ne shteti nuk është shoqëri aksionere. Nuk është parajs fiskale ku familjet pushtetare pasurohen duke përdorur paratë e qytetarëve dhe zyrat e shtetit. Për ne shteti është publik. Por ne si përmarsit nuk janë njerëz të mirë për të gjobitur e për të knaqur tatimorët dhe bosët e tyre. Ata janë bazament i shoqërisë. Me talentin e tyre ata krijojnë punë, krijojnë pasuri dhe shpërndajnë mirëqenie për njerëzit. Ne e kemi ndërtuar këtë përvojë bashkëpunimi me shoqërinë. Të gjithë bashkë kemi punuar për hapjen e Partisë Demokratike ndaj saj dhe kemi mirëpritur bashkëpunimin me mbi 12 grupe të ndryshme interesi me të cilët nënshkruam kontrata për gjatë hartimit të programit tonë. Ne jemi gati ta zbatojmë të modelin ndërveprimi, duke ngritur dhe konsoliduar më tej komunikimin dhe bashkëpunimin konkret mes shoqërisë dhe Partisë Demokratike për t'ia shkurtuar ditët këtij regjimi, sepse ajo që nuk ishte e mirë para 25 prillit vetëm mund dhe do të përkeqësohet deri sa ta ndalim. Me përvojën e akumuluar dhe vullnetin e ri për të rirë, për të shtrirë dhe zgjeruar bashkëpunimin me forcat e gjalla, konstruktive dhe të përgjeshme të shoqërisë, me mbështetjen e partnerëve euroatlantik, ne do ta çojmë këtë platformë qytetare për demokracinë edhe në parlament, ku do të zhvillohet një pjesë e betejës tonë për rikthimin e legitimitetit në vend. Dhe me forcën dhe besimin që na dhanë qytetarët me 25 prill, do ta shndrojmë atë në një aksion për t'i dhënë zgjidhje dilemave që masakra zgjedhore vetëm i shtoi në jetët e shqiptarëve. Sepse ne nuk kemi vetëm shpresën, ne besojmë dhe jemi të bindur se kemi edhe zgjidhjen. Motra dhe vëllezër, sot nga ky kuvend i madh i demokratëve na mbledh fati ynë i përbashkët dhe i pashmangshëm, misioni për cilën ka lindur dhe ekziston kjo familje politike. Një Shqipëri demokratike europiane. Në 13 qershor, kur vendoset me një antar një vot për kryetarin e Partisë Demokratike, ju përcaktuat qartë se cila do të jetë rruga jonë. Ju i thatë Shqipërisë dhe mbar opinionit publik kombëtar e ndërkombëtar se ne, demokratët, nuk dorëzohemi përballë pakicës që ka kapur dhunshën në Shqipërinë, nuk dorëzohemi përballë padrejtive se ne nuk heqim dorë nga Shqipëria. Ne do të luftojmë me gjithë forcën tonë kundër këtij regjimi në të gjitha mënyrat, brenda dhe jashtë parlamentit, brenda dhe jashtë Shqipërisë, derisa kauza e demokracisë dhe Shqipërisë europiane të ngadhnjej. Jo sepse kështu duam ne, por sepse drejta është me ne. Ne e dim që Edi Rama është armiku i demokracisë. Të gjithë e din që Edi Rama ka manipuluar zgjedhjet, por gjithashtu e dim që Edi Rama nuk e blen dot të djeshmen e ti. Pesha e korrupsionit, e krimit me cilin bashkëpunon dhe e dështimeve 8-vjeçare, i qëndron mbi krye si shpata e Demokleut që sa vjen e bëhet më e rëndë. Prandaj për ne 25 prilli nuk është një histori e mbyllur. Masakra zgjedhore nuk është thjesht hileja e tij e radhës,
kundër shqiptarëve dhe ndërkombëtarëve, por është një krim që kërkon ndëshkim. Ne nuk e njohim atë dhe autorët e saj duhet dhe do të mbajnë përgjegjësi për çfarë i kanë bërë vendit tonë dhe demokracisë. Ne nuk do të rreshtim përpjekjet tona brenda dhe jashtë vendit, derisa ndryshimi të vijë për shumicën e shqiptarëve që e donin këtë ndryshim me 25 prill dhe e duan edhe më shumë sot, kur oferta e vetme që Rama ka është më shumë krim, më shumë korrupsion dhe më shumë dështime. Ne angazhohemi fort për ta kthyer shtetin shqiptar në shtet të shqiptarëve, për ta kthyer në shtet europian, shtet që mbron lirinë individuale, që garanton paprekshmërinë e jetës, që mbron pronën private dhe atë publike, që mbron parat dhe ekonominë e njerëzve, mbron dinjitetin dhe personalitetin e çdo shqiptare dhe çdo shqiptari. Ndaj ne do të ndërmarrim gjithë bashkë të gjitha vendimet e nevojshme për ta çuar deri në fund luftën tonë kundër këtij regjimi përmes përsosjes më tejshme të qeverisjes shtëpisë tonë përbashkët, një shtëpi ku gjithë se cili gjenë vendin e vetë. Vlezër dhe motra, pak më parë, vetëm pak javë më parë, ne dhamë një leksion demokracie. Zgjedhjet tona të brendshme të reguan se jemi një parti e hapur, parti e garës dhe parti e lirisë. Kjo garë na bëri më të fortë dhe e bëri edhe më dukshme diferencen mes nesh dhe kundërshtarit tonë politikë. Unë jam krenar që ne jemi sot partia që nuk përsërit mënyrë abstrakte fjalët demokracie brendshme, hapje e meritokraci. Sepse për ne këto nuk janë fjalë, por janë vlera, mbi cilat ne ngrejmë jetën dhe aktivitetin ton politik, ngrejmë identitetin ton si demokrat. Natyrisht, ne nuk jemi të përsosur dhe unë nuk kam qenë kur personi që më ton pagabueshmërinë e liderit. Me gjitha të nësë një moment nuk duhet nga trojmë. Diferencen mes debateve për përmisimet që ne bëjmë për qenë edhe më pra njerëzve, edhe më të hapur me njëri tjetrin, edhe më të fort, si forcë dhe familje politike, dhe pseudo debatit që nxitet për të fshehur krimet dhe padrejtësitë që janë bërë mbi zgjedhjet në Shqipëri dhe për të spostuar artificialisht vëmendjen nga partia e lidhur me krimin që varfron shqiptarët te partia demokratike që ka vendosur dhe ka zgjedhur që luftën me regjimin të mos e zhvilloj me të njëjtat mjete. Sepse të gjithë dimë që krimi pjell krim. Sepse përsëritja e të njëjtit model me emra të ndryshëm nuk është zgjidhje, por riciklim i të keqes. Ne e dimë që shpesh herë zhurma e armiqve të demokracisë kumbon më fort se e vërteta. E dimë gjithashtu se antiopozitarizmi i mirë paguar në media dhe politik ka përftuar tashmë forcën për ta mbivendosur mashtrimin mbi faktet. Ne kemi parë se si prej vitesh shpenzohen miliona euro për të goditur Partinë Demokratike, sigurisht edhe mua. Ndaj është detyra jonë të mos lejojmë që përmbysja e të vërtetës dhe përmbysja e vlerave që krijon artificialisht regjimi dhe kastesë të tij të na pengojë, devijojë apo ngadalsojnë misionin tonë. Natyrisht ne i mirë presim kritikat. Pranojmë vretjet, sugjerimet dhe thirrjet për të bërë më shumë dhe për të bërë më mirë. Po kurse si nuk mund të pranojmë që padrejtësitë kryera jo thjesht mbi Partinë Demokratike, por mbi gjithë shqiptarët të relativizohen dhe vjedhja e zgjedhjeve, përdorimi i krimit dhe i çdo mjeti të paligjshëm normalizohet. Ne mirëpresim në këtë fushë betejë pa asnjë përjashtim. Çdo që ka dëshirën të jap kontribut dhe ka vizione alternative, por përmbysja vlerave është një lojë e rrezikshme, një rreth vicioz që mund ta bëjë të keqen të përhershëm. Precedentet historik nuk mungojnë, as të shkuarën, as sot, për rreth nesh, por i kthehen fantazmat e të kaluarës, regjime autokratike që nuk vinë më në pushtet dhunshëm, por janë po kaq efektiv në ekzekutimin e demokracisë, goditjen e lirive dhe drejtave të qytetarëve. Një perde e re e hekurt po bie. Detyra jonë është ta shkërmoqim këtë model për para se tjetë të përvonë. Pra le mos pengohemi nga rëmuzet një liste
Dhe as kompleksohemi nga hipokrizia e atyre që nuk kanë ngritur një gisht për të penguar masakrën zgjedhore dhe relativizojnë të keqen. Betejë jonë nuk është me ta. Madje betejë jonë nuk është as me Partinë Socialiste. Ne jemi në luftë me modelin që Edi Rama ka ndërtuar brenda asaj force politike. Jemi në luftë me modelin që përdor krimin për të zhbërë zgjedhjet. Jemi në luftë me modelin që fut ushtarët e krimit në parlament. Jemi në luftë me çdo antivlerë që po mban peng të ardhmen e Shqipërisë. Nuk gëzoj asnjë simpati për eksponentët e Partisë Socialiste që nuk do të jenë parlament, për shkak se vendet e tyre u zhvilluan nga 3 tomdoshë dhe 2 aqifrakipët, apo bedel të tjerë të krimit. Por jam i bindur se ata si shumë të tjerë e kanë kuptuar impaktin shkatrimtar që ka për një forcë politike, për shoqërinë dhe për vendin bashkëjetesa me krimin. E pra ne nuk kemi për të bërë kur si ata. Ne jemi dhe do të mbetemi partia që lindi nga ëndrat më të bukura për liri dhe demokraci të studentëve dhjetorit. Jemi dhe do të mbetemi partia që solli pluralizmin. Jemi dhe do të mbetemi partia me cilën frymoi demokracia. Jemi dhe do të mbetemi partia e shqiptarve që duan Shqipërinë si gjithë Europa. Me vlerat që na dallojnë, të lirisë, konkurrencës dhe hapjes, ne do të përsosim edhe më shumë Partinë Demokratike, jo vetëm për të përbadur me regjimin, po për të qenë në lartësinë e premtimit të papërmbushur të dhjetorit 1990, atë të Shqipërisë Europiane. Jemi ne që do të bëjmë këtë amanet realitet. Jemi ne partia që do të realizoj këtë aspirat dhe do të bëjmë duke hapur rrugën brenda radhëve tona atyre që i kanë prirë betejës e 25 prillit të rinjve dhe të rejave demokrat. Të cilëve ju them sot se janë për herë mirë njohës për angazhimin tuaj. Është krenaria ime të shoh se kemi mes nesh një brez të ri që është gati të bëhet ndryshimi që duan të sjellin në Shqipëri. Ndaj jush kemi një borxh të madh dhe ne duhet jemi gati që këtij brezi të ri demokratësh dhe demokratësh t'ju japim dyert dhe zemrat, sepse në fytyrat e tyre guximtare është shkruar e ardhmja familjes tonë politike dhe ardhmja europiane e Shqipërisë. Ne kemi nevojë për energjinë tuaj, ne kemi nevojë për krimtarinë dhe vizionin tuaj. Është koha që ju të merrni përgjegjësitë që ju takojnë. Vlezët dhe motra, dua të ndaj me ju diçka që nuk e kam thënë më parë. Unë dua Europën jo vetëm për atë që përfaqëson dhe për mundësitë që ajo i krijon Shqipërisë, por edhe sepse kam një ëndër dhe ajo është që shumë më shpejt se ç'mendon shumë kush. Ne të shohim të rinjtë e këtij vendi. Vajzat dhe djemët e mrekullueshëm të Shqipërisë të përfaqësojnë vendin ton, shtetin ton, kombin ton në institucionet e Bashkimit Evropian me dinjitetin që ju takon brenda familjes madhe europiane. Këtë do ta bëjmë realitet së bashku. Dhe kjo do të jetë ora më e mirë e Partisë Demokratike, ora më e bukur e Shqipërisë. Sot gjithashtu kam një thirrje për gjithë ata që e kuptojnë rrezikun që ky regjim përbën për demokracinë dhe ndër vite kanë kontribuar për Partinë Demokratike. Kjo është dhe mbetet shtëpia juaj. Nëse doni të jepni kontributin tuaj, apo të ktheheni në shërbim ndaj demokratëve besimin që demokratët ju kanë dhënë ndër vite, jeni të mirëpritur. Nga ana tjetër, kam dhe një mesazh për gjithë ata që për një motiv apo një tjetër kanë parë të arsyeshme të luftojnë më shumë kundër Partisë Demokratike se sa kundër Ramës. Dora ime do të mbetet për herë e shtrirë, nëse doni t'i bashkojeni aksionit ton dhe t'i ktheheni vlerave tona, por kur më nuk do të kthej faqen tjetër ndaj gjithë atyre që sakrificat e demokratëve i shpërdorojnë për inate personale apo përfitime të përkohshme. Njiste 5 prilli të regoj se demokratët janë bashkuar dhe ne duhet bëjmë gjithë shka që këtë bashkim zemrash dhe mendjesh ta drejtojmë
kundër armikut vetëm që kemi, kundër armikut vetëm që ka Shqipëria dhe demokracia, regjimit Ramadoshi. Demokratët dhe demokratë, me 25 prill shqiptarët na mbështeten sepse pan mundësinë e një ndryshimi real përmes Partisë Demokratike. Kjo dëshirë, kjo etje për ndryshim nuk është vrarë. Energjitë për të luftuar për këtë ndryshim nuk janë shteruar. Horizonti i një ardhme më të mirë është ende në sytë e shqiptarëve. Unë jam i bindur që ata nuk do ta humbasin këtë besim, sepse ne nuk do ta humbasim besimin tek vetja dhe tek Partia Demokratike e Shqipërisë. 25 prilli nuk zgjidhi asgjë për Shqipërinë. Vendi është përsëri në udhkryq. Ndaj nuk do të pranojmë kurrë padrejtësitë që janë kryer jo mbi demokratët, por mbi të gjithë shqiptarët. Nuk do të pranojmë në heshtje modelin e shtetit bërnjësh me partinë, me krimin dhe oligarkinë. Nuk do të pranojmë që vendi të hyjë në një natë gjatë, errësira e cilës pengjan me atë që 3 dekada më parë u ça nga drita e shpresës me cilën sfiduan regjimin themeluesit e kësaj partie të madhe dhe demokratike. Sepse ne jemi demokratët e Shqipërisë. Ne nuk dorëzohemi, ne nuk mund të nështrohemi, ne nuk mundet të na zbraps askush, ne nuk mund të na gjujzoj asgjë. Ndaj, ne nuk të rriqemi. Ne mirë presim përballjen me këtë regjim, sepse është shënuar në fatin e çdo demokrati dhe çdo demokrateje. Betejë për liri, për zgjedhjet lira, për demokraci, janë të brendashkruar në identitetin tonë, dhe jetët tona lartësohen dhe fisnikrohen ku çdo energji, çdo sakrificë, çdo ditë të jetës tonë e japim përmbushje të misionit tonë ndaj Shqipërisë, ndaj demokracisë, ndaj vlerave tona, ndaj familjes tonë politike. Janë vlera tona, është besimi që kemi tek individi, tek shtetis drejtës, tek atë dashuria për atë dheun dhe kombin, ato që na vendosin në rreshtin e parë të kësaj beteje kundër armiqve të demokracisë. Dhe kësaj beteje ne nuk e kemi thënë kur jo, e nuk kemi ndërmend të themi jo sot, kur përkundër gjithë paligjshmërive të regjimi, diferenca mes nesh dhe ti mbetet sa votat e blera nga dy anonim pjell e paligjshmërisë. Sot nga ky govend, le t'i japim dritë, shpresë dhe besim edhe atyre që fatkeqësisht me 25 prill nuk votuan siç deshën, por u dorëzuan përballë presioneve të bandave, presioneve shtetërore apo trysnisë varfërisë që gryen lirinë e qytetarëve dhe shkërmoq dinjitetin e prindërve. Ju them sot, ne i njohim vuajtjet tuaja, e ndjejmë dhimbjen tuaj dhe do të luftojmë më shumë, me më shumë forcë, me më shumë vendosmëri që edhe ju të çliroheni nga këta pengmarrës, të çliroheni nga bandat, të çliroheni nga ky regjim i korruptuar që ju do të varfër dhe të nështruar. Të gjithë bashk do të luftojmë për të kthyer dinjitetin shqiptarëve, për të kthyer dinjitetin Shqipërisë. Motra dhe vlezër, në këtë mision të vështirë, në këtë kohë përcaktuese për fatin e vendit, vota e çdo delegati merr një peshë të madhe, duke zgjedhur përfaqësuesit që do të luftojnë çdo ditë së bashku me ju dhe mbar demokratët për shqiptarët, dhe që do të jenë çdo ditë së bashku me ju pranë tyre, por edhe për vizionin që ne kemi për Shqipërinë. Vizionin tonë për të ardhmen që sigurisht do ta realizojmë bashkë me shumicën e shqiptarëve që duan një vend më të mirë. Ata na dhanë një besim të jashtëzakonshëm për planet tona konkrete të gjitha fushave, për ekonominë, për arsimin, shëndetësinë, punësimin, për ballimin e kostos jetesës dhe kurimin e plagës të stërmadhe të migracionit. Ne jemi të përkushtuar ndaj angazhimeve tona më shumë se kur, dhe nuk do ndalojmë së luftuari për qytetarët e Shqipërisë derisa t'i bëjmë ato realitet. Sepse ambicet e shqiptarëve kanë qenë përherë ambicet tona. Partia Demokratike ka hedhur themelet e gjitha proceseve modernizuese në këto 3 dekada. Me vetdije, me vullnet dhe sakrifica, kemi ndryshuar trajektoren historike të Shqipërisë, duke shënuar arritjet më domethënëse që kanë ndryshuar për të mirë jetën e shqiptarëve.
Nga rrëzimi komunizmit dhe sjellja e demokracisë, tek futja në Këshillin e Evropës dhe antarësimin NATO, nga marrëveshja stabilizim asociimit dhe heqja vizave, tek marrja de facto e statusit kandidat, nga zhvillimi ekonomik dhe sjellja e investimeve tuaja, tek zhvillimet në infrastrukturë, dyfishimi pensioneve dhe i rrogave në shumë sektorë. Të gjitha këto arritje nuk mbajnë rastësisht vulën tonë, por janë produkt i fuqisë jetëgjatë të ideve tona, sakrificave dhe vendosmërive të papërkullshme të të gjithë demokratëve shqiptarë. Ndaj nga kjo tribunë, nga ky takim demokratësh, nga më i vjetri tek më i riu, si njerëz të lirë dhe ballarë që me zemër dhe kurajo sfiduan hordhitë e partisë shtet, krimin dhe oligarkinë, të vetëdijshëm për barën e rëndë që kemi mbi supe, si e vetmja shpresë për shqiptarët që kërkojnë ndryshim, le t'ju drejtohemi atyre me një mesazh fare të qartë: e jani me ne, e jani me ne në këtë rrugtim për demokracinë, e jani me ne në këtë rrugtim që do t'ju kthejë Shqipërinë shqiptare. Zoti i bekoft demokratët dhe demokratët kudo ku janë, Zoti e bekoft Shqipërinë dhe kombin shqiptar. Ju faleminderit.